Autoriteti kombëtar i ushqimit ka bllokuar një sasi djathi jashtë standardeve të sigurisë ushqimore, ndërkohë që ka marrë dhe masa administrative ndaj subjektit prodhues në Durrës. Përgjatë sezonit veror, në kuadër të masave për të garantuar sigurinë ushqimore të konsumatorëve dhe për të shmangur spekulimet nga ana prodhuesve dhe tregtarëve, Autoriteti Kombëtar i Ushqimit është bërë pjesë e grupit të posaçëm të kontrollit në të gjithë zonën turistike të vendit. Pjesë e këtij grupi të posaçëm kontrolli janë organet tatimore, ato të higjienës dhe shëndetësisë, të sigurisë në punë e tjerë. Në kuadër të këtyre kontrolleve në Durrës, inspektorët e Autoritetit Kombëtar të Ushqimit kanë bllokuar 50 kg produkt djathi, për shkak se mungonte etiketa identifikuese e produktit, ndërkohë që dhe vendi ku prodhoi kishte shkelur kushtet e kërkuara higjienës sanitare. Për shkeljen e mësipërme, mësues është marrë masa menjëhershme bllokimit të aktivitetit të subjektit prodhues dhe sekuestrimi i sasisë së djathit, ndërkohë subjekti në fjalë gjobitur me 1.350.000 lekë. Pranë Autoritetit Kombëtar të Ushqimit në Durrës, mësues i ky operacion është në vazhdim e punës për disiplinimin e bagjeve të stabilimenteve të përpunimit dhe tregtimit të qumshit, si dhe të tregtimit ambulant në fushën e sigurisë ushqimore dhe në kuadër të masave të përforcuara gjatë sezonit turistik. Ndërkohë Autoriteti Kombëtar i Ushqimit u ka bërë thirrje të gjithë konsumatorëve të denoncojnë edhe raste të shkeljes sigurisë ushqimore dhe të refuzojnë të blejnë produktet pasigurta.